Mirë dita! Përshëndetje, si jeni? Dita, si jeni? Mirë se erdhët. Mirë se gjetëm. A jeni mirë, hajde urdhëni. Mirë, faleminderit. Jo, si jeni? Mirë, faleminderit. Adem, si je? Përshëndetje. Jo, hajde gjetë urdhëni. Ja, vikend tash, edhe më pushim. Faleminderit që na pranove në vikend, se ditë vikendi. Faleminderit për... Zakonisht ju që kalon vikendet? Pa, zakonisht në shpi këtu. Zhohëm herët në gjesë. E kom kandin tim, pi kafe, me cigare, shiqaj lajme, kështët. Si zakonisht. Apo të besin këto lajme të kote fundit? Po tash unë e jam pjesë. Unë e dasht e pa dasht jam pjesë. Po kalojmë jo ditë mira. Uroj tash veç përfundoj kjo pjesa e kuvendit. Jemi në pushime, uroj që shtatori të jetë ma i barë. Se kanë qenë mjaft periudat vështira. Përgjithsi vera, qysh po shkon për ty? Vera po shkon mirë, por te une është këtu pak shurt, edhe tash jam pak ma egzushme, se për 10 ditë në vinë familja, pra që do të thatë bashkohemi të gjithë, se momentalisht jetoj vetë, fëmit janë jashtë, edhe mrekullia vjen një pje matisi, me zisë po presë, me gëzu këtë shpi bashkarisht. Dhe më thënë ma shumë po e pret një bërë se djemë? Pa, qëse si edhe djemët, edhe nusën, lyren edhe njëpim, po njëpi është i veçantë. A më shumë të shkon një një si gjyshe? Qysh, cila është a janë gjenja kur e shenë njëpim, dhe më thënë? Uf, që ka me thënë? Unë kom qenë nane djemëve, ronit edhe rapit edhe jemi rritë faktikisht bashkë. Kemi qenë të lidhën mjaftë, por komendu që askusht në botë nuk është përveç që ronit e rapin. Por me ardhjën e Matisit, një pëtim të parë, ishte një shka kritë tjetër, një mrekulli e veçanë, edhe një dashunit të cilën e jepë 100%. Jo që nuk e jepë të fëmijët e tu, po tash... Ndryshon edhe koha dhe gjitha. Me gjithse ata tash janë në gyrbet, ky gyrbeti shumë është i hidhur për familjarët, sidomos për nonat prind zakonisht, kur i kanë fëmijët jashtë, por bota, jeta është e tillë, dhe krejt të ri tonë i kanë jashtë. Urej që një ditë të kthehen të gjithë, të kontribuojnë. A ka pengu kjo pjesa për me shkur dy djemë, dhe me thonë jashtë? A i kjepeng, a në është aske mujtë, një thonë, mos shkani, po... Po, jo, vërtet i kom shty për me shku, sepse janë shkollu atje, dhe pasaj për shkollim, zakonisht prind kanë qef për perspektivën e fëmive tyre të jetë ma e mirë, por asë njerës kom mendu që të të mbesin atje. Unë i kom shty fëmit për me shku, mu eduku, mu shkollu, dhe mu këthy këtu, dhe me jep kontributin e tyre. Por uroj që një ditë do të kthehen. Jo vetëm fëmijët e mi, po të gjithë. I ki dy djemë dhe tregova që nipi fëmija i parë do më thonë është djalë. A ke dashur me kanë me pas një mbesë? Pa tjetër, bile dhe emrin një fatë më lanë. Kemi pas dëshirë me qenë mbesë, po vjenë. Ku mas ka ardhë nipi, vjenë edhe mbesa. Dhe kështu që qka vjenë vetë me qenë shëndetshëm, mirë. Po shumë shumë detaje që pas ke dhe tradicionale, dashtë me ditë se sa je tradicionale ti? Unë jam shumë shqiptare, e parë. Unë e du tradicionale dhe kështu që edhe ambienti jem këtu, ku jeni një stadium safir, është mjaft me piktura, me suvenirët të ndryshme, tradicionale shqiptare, por edhe në zakonisht në garderobën ti me qdo ditë që dalë për shemblë dhe për punë, diçka me veti kom tradicionale, qoftë shalë, qoftë në zingjirë. Kështë që edu, edhe andaj është edhe kjo ambient. Atka, a e ke pasë vështirë mi gjetë këto për mi siguru, dhe më thanë, për si zbukurime që i ke përdor për banesa, jo? Jo, asë si. Qdo send është bo me dëshirë, me dashuri, me ato që
unë jina mirë, edhe andaj u kriju ky ambient, që ju po thuni që qenë ka shumë ambienti. Po, shumë ambient familjar, për nejë për energjisë të mirë. Energjia është këtu, energjia e Vlorës, e jam, ja, se o shpirti jam këtu, në të gjitha këtu sendet, unë jetoj veç në këtë hapsin, ku jeni ju sot, nuk është në i hapsin e madhe, por kur je vetëm është shumë e madhe, në herë më duke që po hupin në këtë hapsin. Andaj edhe djali im, i vogli kur pa të shku në Amerikë, a i pikturuan, ku edhe kjo piktura është e ti edhe pikturat tjera. Dhe tha nanu në kombo shumë piktura që ti me pasë shëqni në shtëpi. Kur t'isha pikturat, në ashtë e shërë djali? Djem, po. Pa tjetër, po rapi është ma ofër, është në Romë të Italisë, a i vjen ma shpesh, kurse këta të Amerikës njëherë. Me cilin një me e lëtë? Me të dytë. Njëri nuk mund është mendoj, po, është njëri që tu dhimet ose diçka gjithë njëri jo, është e pa drejtë, e pa drejtë, fëmija i parë është fëmija i parë, kështë të dashunia e parë, djenja e nonës, sigurisht Roni, por edhe Rapi është një shok, në shokun më të mire këmë Rapin, se bisedojmë shumë, knaqemi. Muhabet, pim kafe. Ja, absolut. Jo, po, është i dyti, po është i dashtën, jo ndashtën. Unë faktikisht nuk i ndjej si djemtë e mi, por si miq, shok, gjithçka ndajmë bashkë, gjithçka kemi të përbashkët, si me Ronin, si me Rapin, si me Lyrën, kështu që... A je e rept si non, a jo? Base e rept, të gjithëm mendojnë që jem shumë e rept. Base kur heci në i herën rrugë, thojnë, sa e rep, që që i ka me ndje mate. Po, jo, unë jam kështu të tipë që shkepi shumë mirësi dhe dashuni. Tomën me thonë edhe one se shumë energji ti po për ti. Dhe kurse me fëmit, e ko majt një qëndrim, zakonisht, me dy djept, si do mos kur janë rritë, moshe e pubertetit e ato, por kështu të ngrejë më skëpët, edhe kemi kalu shumë mirë. Po qëndrimin e kom bajtë, edhe sot e kom qëndrimin, edhe pse i na shokë, po respekti dihet. Nëse kështë pas mund të me këthy kohën, cila i shkanë periuda jetës që e kështë dashtë mu këthy të qajo periuda, më thonë pas? Po tash më varët, njeri kalon kur vjen me një moshë, për shembull 50 e sa vjeqe, edhe kthehesh mbrapa, edhe e kujton për shembull rinin, fëmërin, për ke qenë fëmi, pastaj rinin, pastaj pjesën tjetër me fëmi, se cila etape ka pas bukurinë e vetë dhe dashurinë e vetë. Mendoj që si shakthy mbrapa, nuk isha këtë më mbrapa, pëse edhe janë disa sende të cilat njeri ka, jeta ka shumë dalg, ka shumë vendime të papritura, të cilat duheshmi marë, qoftë në jetën tënde, të cilat nuk janë edhe shumë të leta, kështu që faktikisht këtë pjesën e jetës të cilën e kam jetu, unë jam e kënaqshme me të arriturat edhe me familjen time. Nuk isha vequ diçka shumë speciale që më kishty më këthy mbrapa. Faktikisht në ndihë me realizuar. E përmende fëmirin, a ke pas andër prej fëminis në i profesion tjetër, apo e ke dit në ashtë për shambull e kam pak më e gjallë, ose për shambull për më kretë kam thonë që ke mu bo gazetare se foli shumë, e për fëmirin tane du më thonë a ke pas në i andër për në i profesion tjetër, a ke dit që je paka shumë ka kjo pjesë? Unë kom kry filologji, letërsin dhe gjuhën Shqipe. Me thonë drejtë, unë jam shumë tip human si person. Unë kom pas shumë dëshirë me qenë mjekësin, me kry mjekësin. Po kanë qenë rrethonat e tila dhe pengesat familjare të cilat nuk kemi mujtë mu regjistru në për fakultetit. Kështë që ajo është histori në vete, por edhe me punën të cilën e kam bëj, jam e kënaqën, aty ku kam punuar edhe kam menagju, aty ku kam lehon sa do pak dhe ishej timen e cila
i kam bet qytetit Prishtinës. Pepim ka një lang, edhe po ulemi të ajo pjesa ku në mëngjezin e filloj. Hajde. Kjo është pjesa ku e fillon mëngjezin? Qëto është pjesa që e filloj unë mëngjezin, ta është plaqe si lang, që ka do në pilongu? Nuk, së shmeret. Okej. Hajde dhe. Jo, jam person i hershëm, zgjohëm në orën dikun 5:30, 5:56. Shumë herët, edhe... Shumë herët, edhe urna, në shtekar. Falim derit, shumë. Për ademin, pastaj. Dhe më thonë, kërë është kondi që ti preferi? Qëto është kondi që unë e zgjohëna në mëngjes, e hapi dritaren, edhe pi kafën time turke, zakonisht, këqyri lajmet, kështët në internet. A jenë këtu taj... piktura që i përmendë me erë pikturat e gjojnët? Jo, këtu jenë piktura tjera. Është një piktore Kala Veshi. E rapit është ajo piktura dhe ajo piktura tje e mave, ka shumë piktura rapi. Këtu jenë të Halil Matoshit. Kjo është një të hujës, e cila është shumë e njoftën. Nërvazë zakonisht të më bënë padrejtësia, kur bëhët, për tjerat nuk miren shumë, për thashet hemët, për sendet tjera, duke shumë tullëta nuk miren pare. Zakonisht rri me njështë të cilët më rrëdhojnë dhe më japin dashuni dhe ju japë dashuni, kam mikët e mija, kam meqët e mija të cilët jam me rrëdhume. Dhe mundohem tani fare, mos me bo vetën në nërvaz, sepse nuk ja vlihin. A cilë e kështë sekrete, a mosh ma të regu i një gruja ka qëtë forë që jetë, më thonë. Po tash... Për mu, për shambull, jeni shambull, edhe po besoj që edhe për shumë vajza tjera, një shambull një grusë shumë të forë. Po, gratë zakonisht të gjitha janë të forta, sepse lindin. Vetë natyra e grusë është e fortë. Varët edhe prej edukatës, prej jetës, të cilën e ke pasë. Se jeta gjithmonë nuk është e letë, duhet me luftu për me arritë, kështu që besoj që kjo është. Është karakteri fortë. Të që burimi i energjisë të ande? Burimi i energjisime është se une kur zgjona në mëngjes, qona shumë pozitive, dhe e kom një amanet prej një gruje, mësuse ka qenë gjakuare. Kur ishim në Amerikë, refugjate, dhe unë isha mjaft e piklume që isha në Amerikë, edhe punojshim me një bazë ushtarake amerikane, edhe unë e qojsha. Më theke, mos qoj, theke, se s'dush me qojt, po ta jepi një detyrë që kur s'ki me lorën, thash, e cila është ajo. Ka e mënin Iqbal, është Bali, është mësuse, është nana e kushtrimit artistit tonë, e cili është në Amerikë. Tha, për shdo di, tha, kur zgjohë është, tha, zgjohë duke e këndu vetën, zgjohë vlora, o zgjohë shëbardë, si ditë mira kanë me të ardhë, kështë që pozitivitet fillam në mëngjesë. Falem ndjerit shumë, për këtë shqilë është një këshilë shumë e mirë, dhe me vazhdu me praktiku edhe na këto. Me praktiku, po zakonisht njeri duhet vetës mi a bo ma dit, me reflektu pozitivisht, sepse kur kush nuk mundet me ta prishty, kur te edin qka donë. Kur nuk ta prishty vetës normalisht. Diçka që kështë dash me ndryshu të gradita të shqiptare?
Jo, tradita shqiptare është e pasur mjaft, neve veç na nevojitet me promovu. Apo promovuat si pas shush? Po, tash... Lem për të dëshiruar, edhe pse kam qenë ministre e kulturës rinis dhe sportit dhe drejtoresh e kulturës në komunën e Prishtinës. Besoj që tash ka fillu më shumë të jepet dhe mendje pjesës të trashëgimis tonë kulturore, ku hynë edhe traditat dhe gjithë këto. Geta, po të shërbej, më ambërsin. A i pritor mësafirve kur ki mësafir të da? Jo. Se përmendet ashtë edhe që i e vetë falimderit po, shumë. Mësafir të zakonisht të agzojnë shpinë kur vinë, kështu që on i du njerës të thash edhe kur më vinë, gëzohet shpia, gëzohet na onë edhe knaqemi. Cili është një moment që kështë dashmë në rëfy, një që ka qofë prej të feministë tani, një moment që e mati të lumë të në shumë të menë kujtesë, dhe më thani. Pof. Ose një, për shambull, për periudën e shkollimi që na folje ma erë, në ashtë ajo ka qenë pak ma e fështirë? Unë jam ditë me dy prindë shumë të dashtën, me jam kam qenë e rëthu me dashurin e gjyshes, gjysheve të mija, kështu që unë atë pjesë e kujtoj me shumë malëngje. Sigurisht që babi i ndjerë më ende më mungon shumë, se ka qenë udhërrëfyes i joni, sepse ne jemi 4 fëmijë. Kemi pasë shumë dashuni në shtëpi, me nonën, me babin, me dy gjyshet cilat i kom pasë. Atë kohë, të asaj pjese e kujtoj me shumë malëngjim. Po, gjithashtu të edhe ajo mahala ku jemi rritë në qytetin e vjetër, ku tash edhe jeton nëna ime, me vllaun, familje. Aty ka pas, kemi pas shumë shoqe dhe shok, por dashunia ende në mbanë, që më bram i kom taku një pjesë të cilën janë jashtë, kemi nejtë bashkarisht, shpesh takohemi vajzat e mahalës, e kështut. Na po të falendrojmë shumë që hape derën e shpisë këtë ditë vikendi për neve, për mu ishte një knatësi shumë e madhe me bisedu me ty. Faleminderës gjithashtu për ardhjen e juaj, ty si Gent edhe Ademit ju dëshiroj shumë sukses. Ne kalu mirë, ma gëzut shpitin edhe ju ditë, edhe ju uroj suksese në gjitha aspektet e jetës. Faleminderit shumë.